14 mujahidinët e parë kanë bërritur në Shqipëri, duke lënë pas një proces të gjatë dhe të mundimshëm, prej gati 10 vitesh të vendosur në kampin e Ashraf në Irak, ku ju premtuan mbrojtje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por duke u përjashtuar tërësisht nga jeta në vendin dikur mik, madje, ata nuk lejoheshin të takoheshin me të afërmit e tyre, që protestonin jashtë telave me gjemba. Nga disa kërkime në internet, shqien qartë kushtet e vështira të jetesës në këtë kamp, në mes të shkretëtirës. Por pas përgjigjes pozitive që shteti shqiptar i ka dhënë qeverisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pak muaj më parë për strehimin e 210 mujahedinëve në vendin ton, kanë bërritur në Shqipëri 14 të parët. Qeveria shqiptare ka vendosur strehimin e tyre në qendrën e pritjes së azil kërkuesve, aty ku ndodhen edhe të tjerë të huaj, si ujgurët, apo dhe kombësitë të ndryshme që kërkojnë azil në Shqipëri. Kamera kanalit 7 ka arritur të filmojë nga largo borrin e azilit për shkak të masave të rrepta të sigurisë, të cilëve u nënshtrohet ky institucion. 14 mujahedinët e parë të mbërritur në Shqipëri ditën e jetë janë instaluar në këtë godinë nga qeveria shqiptare. Qëndrimi i qeverisë shqiptare nëpërmjet Ministrisë së Brendshme ka marrë të gjitha masat për akomodimin dhe qëndrimin e sigurt të këtyre personave në një nga qendrat e pritjes së azil kërkuesve në Shqipëri. Ardhja e këtij grupi shënon edhe fillimin e zbatimit të programit të strehimit të këtyre personave. Jashtë kamerave na bëhet e ditur se në qendrën e pritjes së azil kërkuesve janë përgatitur ambientet e brendshme, por edhe të jashtme, për një jetesë normale dhe në respekt të standardeve të parashikuara nga konventa ndërkombëtare e të drejtave të njeriut. Burime shumë konfidenciale bëjnë të ditur se në grupin e parë të mujahedinëve janë 12 burra si dhe 2 gra. Gjatë së premtes atyre u është dashur të përballojnë një seancë të gjatë pyetjesh, pasi për disa orë me radhë mujahedinët u kanë dhënë të dhënat e tyre personale stafit të UNCHR-s në Tiranë, stafi i cili ka qenë edhe përgjegjës për ardhjën e tyre në Shqipëri. Pas marrjes së të dhënave të tyre personale, mësohet se ata do të pajisen me leje qëndrimi në Shqipëri, pasi ata tashmë gëzojnë statusin e refugjatit politik.